Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell recetën e përgatitjes së një ëmbëlsire shumë të thjeshtë me moll. Nëse keni moll në shtëpinë tuaj, mund të përgatisni një ëmbëlsirë shumë të mirë, e cila në fund fare shkrihet në gojë dhe me një procedurë shumë të thjeshtë, siç do ta shikoni edhe vetë në video, pra duke mos u lodhur fare. Për përgatitjen e kësaj recete do të na duhen pak përbërës dhe në fund fare do të përftoni ëmbëlsirën ideale për çajin apo kafen e pasdites. Një pjesë e quajnë edhe tartë me moll ose mund ta quajmë edhe ëmbëlsira biskot me moll, pasi procesi përgatitjes së brumit ngjan shumë me atë të përgatitjes së biskotave. Tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Në fillim për këtë recetë do të përgatisim mbushjen me moll. Për këtë recetë un kam përdorur 4 kokra moll, ju mund të përdorni më shumë ose edhe më pak, në varësi edhe të tepsisë ku do të përgatisni ëmbëlsirën. Ajo që do të bëjmë në fillim është pastrimi i mollëve dhe më pas prerja e tyre në kubik të vegjël. Nëse doni, mollët mund t'i qëroni edhe nga lëkura ose mund t'i lini kështu siç e kam lënë unë, pra të paqëruara, dhe më pas mollët i presim në kubik të vegjël. Mollët e prera i hedhim në një tenxhere, të cilën e vendosim në zjarr mesatar. Në tenxhere do të shtojmë gjithashtu edhe 2 lugë gjelle me sheqer. Për sasinë e sheqerit vendosni vetë në varësi se sa të ëmbla janë mollët dhe se sa të ëmbël e doni ju ëmbëlsirën. Gjithashtu në tenxhere do të shtojmë edhe 1 lugë gjelle me qalp. Dhe më pas të gjithë përbërësit i trazojmë së bashku, mos harroni të shtoni edhe lëngun e gjysmës së limonit. Në këtë rast përdoret lëngu i limonit në mënyrë që mollët të mos nxihen. Më pas mollët i trazojmë mirë dhe do t'i lëmë që të gatuhen në zjarr mesatar për të paktën 3 ose 4 minuta, duke i trazuar her pas here. Në këtë rast na duhet që mollët vetëm të fillojnë të zbuten dhe të lëshojnë lëngun e tyre në tenxhere. Dhe kur mendoni që mollët janë gati, mund t'i hiqni nga zjarri. Dhe tani i lëm gati derisa të përgatisim pjesën tjetër të recetës. Për pjesën e brumit, në një tas do të shtojmë 1 kokër vezë dhe aty do të shtojmë edhe 3 lugë gjelle me sheqer. Më pas sheqerin dhe vezët i trazojmë me një tel dore derisa të shikoni që sheqeri të tretet komplet. Në këtë pikë, tek tasi do të shtojmë edhe 3 lugë gjelle plot me gjalp. Gjalpi duhet që të jetë në temperaturë ambienti. Dhe me anë të një piruni do të fillojmë të bëjmë edhe përzirjen e gjalpit me përbërësit e tjerë. Kur mendoni që gjalpi është përzirë mirë me vezën dhe sheqerin, tani në tas do të shtojmë edhe miellin. Për këtë recetë un kam përdorur 3 filxhan kafeje me miell. Filxhani kafes në këtë rast merr 125 ml. Edhe më pas të gjithë përbërësit do t'i trazojmë së bashku, siç e shikoni edhe në video. E veçanta e kësaj ëmbëlsire është që në këtë rast ne nuk do të përgatisim brum, ashtu siç përgatisim gjithmonë kur bëjmë ëmbëlsira. Kjo është edhe arsyeja sepse në këtë rast do të përdorim vetëm 3 filxhan kafeje me miell. Pasi nuk do të përgatisim brum për këtë ëmbëlsirë,
por vetëm do të bëjmë përzirjen e mielit me gjalpin në mënyrë që në fund fare të kryojmë thërime. Procesin e përgatitjes së këtyre thërimeve, le t'i quajmë kështu, ju e shikoni vetë në video, mjafton vetëm të përzieni gjalpin me mielin dhe t'a trazoni vazhdimisht duke shkoshur duart. Duke vepruar në këtë mënyrë, ju arrini të kryoni thërimet që na duhen, duke mos e bërë mielin të ngjeshur, por duke e bërë atë të shkrifët tamam siç na duhet për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire. Kur të gjithë masën e mielit e kemi përzier dhe e kemi trazuar mirë, tani gjysmën e masës e mielit do të shtrojmë në tepsin ku do të përgatisim ëmbëlsirën. Tepsin në këtë rast mund të përdorni një tepsi keku me fundin që i hapet, ose edhe një tepsi ku përgatisni ëmbëlsira apo tarta të ndryshme. Siguroni që më parë, tepsin ta keni lyer me pak gjalp, pasi hedhim gjysmën e masës në tepsi, tani me anë të një luke ose dhe me anë të një gote, do ta shtrojmë dhe do ta nivelojmë mirë pjesën e mielit, duke e ngjeshur dhe mos harroni që ta ngjishni në atë mënyrë mielin, në mënyrë të tillë që pjesët anësore të jenë pak të ngritura, të paktën një gisht, pasi do të na duhet për mbushje që do të hedhim më vonë. Dhe kur mendoni që pjesën e mielit e keni ngjeshur mirë, tani në tepsi do të hedhim edhe mbushjen e mollëve që kemi përgatitur. I hedhim edhe mollët dhe i nivelojmë ato mirë, dhe si për mollëve do të hedhim pjesën tjetër të mielit që ne kemi përgatitur me gjalpin dhe vezën. E hedhim edhe pjesën tjetër të mielit në tepsi dhe tani ëmbëlsirën e keni gati për ta futur në furrë që të piqet. Mos harroni që në fillim të keni hapur furrën që të nxehet në 200 gradë Celsius dhe kur furra është nxehur mirë, tani tepsin e fusim në furrë dhe e lëmë ëmbëlsirën që të piqet për të paktën 20 ose 25 minuta, varet shumë edhe nga furra që keni në shtëpi, ose derisa të shikoni që pjesa e sipërme e ëmbëlsirës ka marrë atë ngjyrën e lehtë të pjekjes. Kaq mjafton për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire dhe më pas ëmbëlsirën e heqim nga zjarri dhe e keni gati për ta servirur. Në fund fare mund ta shoqëroni me akullore, me salca të ndryshme, me çokoladë, me vanilje, pra si të keni dëshirë. Ditë ju them që është një ëmbëlsirë me të vërtet shumë e shijshme, siç e patë edhe vetë, procesi përgatitjes së kësaj ëmbëlsire është shumë i thjeshtë, me shumë pak përbërës dhe në fund fare ëmbëlsira shkriftohet në gojë. E keni një ide shumë të mirë, sa herë që në shtëpinë tuaj ju kanë tepruar mollë dhe pse jo me to mund përgatisni këtë ëmbëlsirë dhe mund shoqëroni kafen apo çajin e pasdites me familjarët tuaj. Kjo është edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq. Shpresoj shumë që kjo ëmbëlsirë t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Gjithashtu mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.